Vite më par, e ardhmja e vajzave nuk kishte kur një prioritet. Ato gjithmonë na shkaloheshin, e vëmendja plot nuk ju dha asnjëherë. Të drejtat e tyre u përbozën, e ëndrat u mbetën gjithmonë pa thënë. Njësoj edhe për personazhin ton, zonjën shehrie, mentaliteti I aso kohe, tentoi disa herë që dëshirën e saj për shkollim të janë dalte në mes. Mi e thonë të drejten, jëmë rritë, me shahun jëmë rritë me këto figura. Jëmë rritë atëherë në kohën viteve 60-ta jam, pak ma ndryshe, pak ma pakushte, shtu që po prapë e knaqët. Ajo kohë ka qenë me dashur, me njerëz, me zveti, edhe pse nuk kishim dashni, kishim respekt, gjitha me zveti, kështu që edhe atëherë ka qenë një kohë e vështirë pak a shumë për emancipim të femrave. E para kam qenë që kom thy tabu për shkollim, dhe e para tash më së thëmë tash për shahun, po edhe atëherë, po shahu për mua atëherë ka qenë pak ma tindza, ma embullut, arsyeja pse edhe babaj ishte shumë I flakë për shahun, edhe për hirë edhe shpirtin e ti e kom hapë se e ka dashtë, shahun, dhe fillova nana veç më laheret me babajnë, pak aty pak, mësova, fëmija e merë, se me thonë shpejt, kështu që me gjithat po di me lujtë, disa vishin me nejtë atërë që kanë zakonat, plus më së harojnë se edhe aja ona rrashë duka gjinit, këto lojna I kanë primare, kanë qenë gjithëherë. Edhe pse babai për vajzën është krah I fort e krah për mbështetje, një gjë të tillë zonja shehrie nuk e morri kur nga babai I saj. Historia jame për këtë qatë flasim edhe kemi qatë flasim, pse? Babaj, edhe pse ma mësoj në liri, nuk ish dëshirë me pa fërt që unë e po di, ju thëjke se të kanë lujt femrat korë dhe vajzat ty është dhe ke me ditë dikosh që lunë të isha, mirë po prapë kam të përtu. Po, pse babë edhe kaq, fjallin asë kim gudzu se lire ma, mi a këthy edhe e kom lunë vetën që të si në vetë, kom vazhdu jetën teme, shkurt e mësova. Por një fatë të mirë, Zoti kishte shkruar për të, një shahist u bë pjesë e jetës e prind I fëmijeve të saj. Qka ishte edhe një ma e mira, unë njoftova me këtë bashkëshortin tim, unë edhe bashkëshortin e kam shahist shumë të fort. Du me falim dëru shumë në përmes kësaj kamerës juve, I cili më përkra shumë. Përkrahja ti lërë ma që është shahist edhe është të certifikum nga Federata e Shahut, por është edhe një njëri që kupton, intelektual, së të pengon, është gjithë shka për mua. E kjo është arritja ime, falë ti dhe këto, që asë njëherë nuk diti një stop në maqit. Kujtimet e fëmirisë e para gjykimet nuk I largohen asë njëherë nga mendja, e fjallet që a thanë nga veshë. Ata lushin me zveti edhe une isha si të këqyrim, edhe ja bësha, jo, që të qëto jo, hupe këtë figurë. Pesha, për më këqyrin, prindi, thot, pesha që s'pë ka I dëshiron me folë, po para gjykime pata. Ullë, thot, këto, të zdush me me tërgu kërkuj që din me lujtë. Pa prap dhe qysh, nuk kom nejtë, une prap kom dasht me ditë që une po disha rejti, pse jo me hece. Kam qenë një aktiviste shumë e fortë edhe në shkollë, kam recitu, kam valzu, edhe ku ti aktiviste, edhe kjo është për mua është sport shumë I mirë, është I mirë se ardhën, ndosane që I donë mi boja rritë gjitha. I kisha disa shoqe edhe, hajë mëri, që shpëdin pëthu për lunë sha, po mëj pse jo, hajë mëj mërë qenes diçka bënë në ajë, filloj e qezin, Ej, në atër qezin me fillu e dash që është si fmi, që është si vajzë. Jo, më rrëtë, që ka është me qenisë, kur gjoha, dëndi që është, kur atë punë nuk e ka marë fort parasysh. Sa lunë shahë, këto
Qa për i bën ti janë kur gjo për neve du është me fillu qezin mas shkurti. E tjetër, tjera para gjykime kom pas, kur kom dal me promovu shahon, shembol në shëqëri, në shesh, ku do, disa zonja, edhe tash do isha në mujo afru aty në, një përkrahje të pakten, mi au spigulloj në shahot, jo, shuj, marrë neve me na pa dukosh këtu, edhe asë në telefon, asë një foto s'këm guzum mi au bo disave, se ti na qetë Facebook, edhe kështu me na pa neve të lujsha, gra, qysh, jo, shuj, ik, lagomo, nuk më kanë lonë asë më ofru, se nuk më dashtë me i bind, edhe më ofru, e më ndihmu, edhe pse te disa kom provu, po jo në ofru. Edhe më kanë përkra, cilat të gjitha i falemderoj. Me atë përkrahje, si nga ona për fëmi që i kanë pru këto, si nga ona si nana që e din lujnë e shodë, po disa edhe shumë mirë e din me lujtë, edhe ato kur i pyti, po gjyshi, babaj, e kështo. Jo vetëm që e mësoj shahun, por një klub tashme mban emrin e saj e vajzave të reja, po ju ndihman për ta vazhduar këtë dhunti. Se e kom rrujt këtë idinë me një fanatizm të madhë, se her do kurën këtë hapja ose regjistrim klubit e kom pas në dremen të bëj. Arsyeja që e kom dash shumë, e dyta që s'ka qenë asë një herë në Kosovë, edhe treta pse valë mos të përkrahë me burra, edhe të luaj me burra, edhe pse jo matë edhe burra nga një herë. Ideja ka qenë para 6 viteve, isha të i punu ka pak, prap hala fëminve që të i studiu, të u shkollu. Mora i den nga dalin, shisha fëminve të më përpara për jetësin, ata herdo kur, dikur dalin durt, nga durt e nanës edhe fillova thash, pëse jo mos të e qfa që këtë ide që e kam këtë dëshirë, edhe ishte dimër kujtaj e hajtë mire me federatën edhe po e marrë telefonin për e thiri kryetarën e federatës. Ai ka qenë tash veç ka dalin penzion, që po du me falimderu shumë, ka qenë shumë i mirë dhe po e marrë për e thrasë dhe ju prezentova. Thasha, jeni kryetari federatës sot po, organizoj dhe për i të regaj. Thasha, une kam dëshirë dhe vullnetin me hap një klub grave të vajzave të shahut në federatën e juve. Shumë mirë pa të mirë pritë, shumë mirë më priti. Edhe pse tashmë është një gjyshe, kjo nuk e pengon shehrien të vazhdoj të mbetet, Gjyshja që theu barriera e nuk u dorëzua asnjëherë.